ishte koha para 16 vitesh ku regjisori ynë Ekrem Kryezio solli filmin Dashuri e Bjeshkëve të Nemuna. Në mesin e shumë aktorëve, aty ishte edhe i madhe e ndjerë Faruk Begolli. Në rolin e djellës luante Djellza Kolgeci, ndërkas në rolin e ukës Donat Qosja. Me përfundim tragjik, pjesa e dytë e Dashuri e Bjeshkëve të Nemuna vjen pak më ndryshe, me një tjetër zhanër dhe me disa skena tjera të filmit. Në mesin e shumë aktorëve nga Kosova dhe Shqipëria si Qun Laqi, Floriana Galliu, Jahja Sheu e të tjerë, projekti filmik në fund doli mjaft i pëlqyer. Në vazhdim e ndjekim materialin përgatitur nga kolegu im Floriana Lili. Ishte viti 1997, kur për të parën herë pam aktor me nam shqiptar të bashkuar për të realizuar një film. Një film që në historinë e kinematografisë shqiptare do të lërë gjurmë e pamjet të ngulitura thellë në memorin e çdo shikuesit të tij. Dashuria e Bjeshkëve të Nemuna, me protagonist kryesor Djellzën dhe Ukën, shfaqën emocion të veçantë të rinisë shqiptare. Prindërit e tyre, të cilët mbanin sekretin e dashurisë për njëri tjetrin, bën që në episodin e parë vëlla e motër të bjen në dashuri pa e ditur për lidhjen e gjakut. Kjo histori mori fund atëherë kur Uka u vra aksidentalisht, pa besuar se kishte rënë në dashuri me të motrën. Kështu, duke mbaruar ëndra e dy të rinjeve tragjikisht. Të mërkurën brëma para kinemasë e kryeqytetit, po mblidheshin protagonistët kryesor që rikthyen në kornizën e kinos, Bjeshkët e Nemuna pjesa e dytë. Edhe pse munguan disa nga aktorët si Florian Agalio, Nimon Muçaj e Besmir Bitraku, premiera po mbledhte të tjerët. Kësaj historie, regjisori Ekrem Kryezio ju rikthye 16 vite më pas, duke realizuar kështu edhe të dytën pjesë, po që tani me një ngjarje të zhvilluar më ndryshe. Të mbash mbarën e regjisorit përsëri pas plot 16 viteve, duhet të kesh guxim, nga se kritikët nuk janë gjithmonë të mëshirshëm. Dallimi i pjesës së dytë prej pjesës së parë është se ky është shumë më i pasur dramaturgjikisht se sa që ka qenë pjesa e parë. E veshur në një fustan të zi elegant, na u shfaq përpara edhe Djellza, vajza e cila tani ka rolin e të rriturës. Me gjak gjysmë shqiptare, ajo jeton dhe vepron në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por asnjëherë nuk la pa vizituar të atin që jeton në Rugovë. Po është një ndryshe pri herës kalume, ta shvi totalisht ndryshe, një mosh tjetër, është ndjenje veçant, ta shojmë edhe juve që shpjo doket. Edhe aktori Qun Laqi tani kishte një rol, a i për të parën herë po shfaqet në këtë projekt me një rol prej komandanti policor, i cili kishte për detyrë të ndjek mafiozës shqiptar në këtë pjesë të filmet. E fatbansia me më adhë është në epizodën e parë, apo në filmin e parë, unë nuk kam lujtë. Që që unë jemë të relikt i atyne viteve të cilat kam në bredh ish aktorët në për Rugovë dhe jëmë bashkëdimësi e tyre. Tani bisedat e zhurmat morën fond. Dyert po hapën për tëftuarit të cilët do të shijojnë premierën e një projekti të madh. Me pak fjalim për të bëma të antarve që realizuan filmin, tëftuarit u pretën brenda. Tani filloj, e të gjithë të koncentruar po shijonin ngjarjen e cila po ndodhte më vonë se një dekad. Ndryshe nga pjesa e parë, filmi tani kishte të bënte me zhanër të përzier, mes asaj romancë, thriller e aksion. Djellza jetonte dhe vepronte ande oqeanit, një femër e suksesshme në punën e saj si dizajnatore. Ndërsa Sajmiri, një djal nga Tirana, një biznesmen që gjatë luftës së Kosovës erdhi në Rugovë për të luftuar me bashkombasit e tij kundër okupuesit serb, gjë që më vonë sjell dashurinë mes Djellzës dhe Sajmirit. Ndërsa tani, rolin e aktorit të gjitha kohrave të ndjerit Faruk Begolli, po e lunte Jahja Shehu, që si pas kritikve, arriti të shkri në mënyrën më profesionale e rolin e babaj të Djellzës. Ti kur nuk do të plakesh? Shri nuk e kom lënë tjerëve. E negativin po e luante Nimon Muçaj, i cili për të shantazhuar Sajmirin ki dapon Djellzën, por që fundi është i lumtur me martesën e Djellzës e Sajmirit. Para së gjithash, të ne nuk është e leqë do paraqitje, duke pasur parasysh mentalitetin tonë.
Mirpajo që theu akulli në këtë film ishte Djellza Kolgeci, kështu duke mos hezituar të zbuloj gjysmën e trupit, e duke shijuar puthjet e aktorit Florian Agallio. Tash, masi që është gjiru kjo sken, mu këm duket normali, nuk këm duket si diqka ua, po për atë ditë kërë e këm bo gjirimin, ka qenë me të vërtet, sa që pjo thëmë drejten edhe më natën, ka me ndu diqë se pak në kardë si kletë. Po masa ne mu ka duket, okej, okay, kërë këm najtë me shumë njerës profesionist, e kanë marë ato si diqka kërgjo, nuk e kanë marë kërgjo tragjike të temë. Paraqitja e saj mjaft e guximshme, por cila ishte shuma që Djellza u pagua si aktore në këtë rol? Për pagesë kam me kontratë që nuk gëzoj me thonë honorarin. E harabatin dhe të ngejnë dhe tash. E meritën të... Aktori Jahja Shehu kishte një përgjësi të madhe kur mori rolin e të madhit Faruk Begolli. Por si u ndije ai dhe si e përjetoj gjithë këtë përgjësi? Jo shtëpit. Pikrisht kur mu ka ofru kë rol, këm pas dilem të madhe se si do të gjinda unë në ftyrën dhe në rolin e të madhit Faruk Begolli. Po, krijimtaria thonë nuk ka. Ju përgjigja kërkesave regjisoriale gjithmonë të pas parasysh figurën fantastike të Farukut, cilën e kam njoftë dhe kam respektu. Shkumbin Kryeziu tani më është kryer në rolin e producentit të gjithë këti filmi. Bukur një peshë përgjithësi se mbaj edhe unë në këtë projekt, edhe nismëtari i kësa ideje kam qenë une, edhe për filmin e parë, po edhe për këtë vazhdim dhe të fasha të kësaj traditet e këti projekcioni, dhe që ka të themë, jam i knaqën, publiku dhe tjetaj që dhe të avlerësoj mirë, po... Edhe komentet e atyre që pa në filmin nga afer ishën nga më të mirat. Muj me thonë direkt që është filmi ma i mirë shqiptar që ndo njerë kam pa. Por këtyre, si u duk Djellza e cila theu tabu dhe vendase? Pak erotike, mirë po ishte shumë e pranueshme. Me kaq premierës ju dha fundi, duke vazhduar me koktejlin e përgatitur në hotelin Victory, ku pothuajse të gjithë ishin aty. Aty pari takuam edhe nënën e Djellza Kolgecit, e cila me kokën lartë tha disa fjalë për të bijën. Ha, e di. Djellza. Djellza. Mirë, Djellza si gjithë. U tregu në nivel, ka shtë të shofim, që ka do të thonë tjertë. Nën shoqërinë e verës e muhabetit u mbyll edhe kjo mbrëmje. Shpresojmë që filmi Dashuria e Bjeshve të Nemura 2 të mbush për plot sallën e kinemas në Prishtinë, ashtu siç ishte edhe në premierë.